Përshëndetje, ndodhemi në Shkozet Durrës dhe do shesim 800 metra katror, 800 metra katror, tokë truall çdo gjë me dokumenta. Investimi juaj është 200% i sigurt, sepse arsyeja sepse është investim i sigurt, tu kemi dy palë themele me nga 12 fije hekur 20. Shiko, për një pallate. palë janë aty. Po borë keni sa duhesh, tokë keni 800 metra katror tokë trull. Ti nesër mund të aplikosh ke arkitekti jot dhe mund të marrësh një model çfarë të dojë zemra. Pra, e rëndësishme është që toka këtu është tokë truall me dokumenta. Janë 800 metra katror tokë trull dhe Me dy kemi- themele. Gjitha ne kemi me avlli, toka është me avlli. Shiko, hajde pak doktor Gjoni. Doktor Gjoni, Po doktor Afrimi, themele për për hekur shtat i kate. zeq, janë për tre kate. Çe Po tre, çuna, çu kanë bërë pallatet. jemi larg gjykatës Durrësit, gjykatës Apelit, rreth 100-120 metra. Jemi larg Shkozet, zona rrugës, Shkozetit. zona Shkozetit. Larg rrugës 100 metra. Investoni sigur dy vëllezër për dy palë vëllezër ose dy baçanekër kur thot doktor Gjoni. Dy Ju bajanierë. përshëndes me shumë respekt nga Afrim Hasa dhe Gjon Marku dhe diçka, siguria është e jona, besimi tjetë i juaj. Çdo gjë me Dokumenta. dokumenta, ta shesim shumë shpejt.